i lartësuar është Zoti i qiejve dhe i tokës, Zoti i arshit, i cili arsh e përfshin dhe rrethon krejt këtu krijesa, tokë e qiell, shtat pol qiell dhe çka ka. I lartësuar është ai Zot nga ajo që ja përshkruaj. E fjala përshkrim se Zoti ka fëmijë. Shtat pol qiell dhe toka dhe çfarë ka mes tyre dhe në to për ball kursis është si kurse një rreth i cili hidhet në mes të shkretë të tjeres. Qanë zanë venaj, po edhe shtatë pol qiej dhe to ka dhe çfarë ka mes tyre dhe në to dhe kursia bashkë me to për ball arshit të Allahot është si kurse një rreth nëse hidhë një shkretë të tjere. La ilahe illallah. Këzët ka që mamë me gjithë këtë pushtet të pësëllit. Qëfar ka nevoj për femi? Subhana Rabbi s-semawati wal ardi, Rabbi l-arshi, amma jasifun. I lartësuar është Zoti qiejve dhe i tokës, Zoti i arshit, i cili arsh e përfshin dhe rrethën krejt këtu krijesa, tokë e qiell, shtat pol qiell dhe çka ka. I lartësuar është ai Zot nga ajo që ja përshkruaj. E fjala përshkrim se Zoti ka fëmijë. Zoti i qiell. La ilaha illallah, pafund. Këtu këta qiell. Zoti i tokës. Zoti i arshit. Madhësia e qiejve dhe tokës nuk krahasohen me madhësinë e arshit. Se shka thonë Abdullah ibn Abasi e që kemi cekur, që në fillim surat Bekara atje të ajetul kursi, Allahu la ilaha illahu el hayyul qayyum. Se el kursi, shtatë pol qiej dhe toka dhe çfar ka mes tyre dhe në tokë, për ball kursis është si kurse një rreth i cili hidhet në mes të shkretë të tjeres. Qanë zanë venaj, po edhe shtatë pol qiej dhe tokë dhe çfarë ka mes tyre dhe në tokë dhe kursia bashkë me tokë, për ball arshit të Allahut është si kurse një rreth nëse hidh një shkretë të tjerë. La ilahe illallah. Ky Zot ka që mamë me gjithë këtë pushtet të absolut. Qëfar ka nevoj për femi? Qëka i duhet femi ju? Për ata pëthet i lartësuar, subhane është i lartësuar, për subhane përdoret edhe si shprehje i gjveshur është Zoti nga të meta që ja përshkruajnë pa besimtarët. Qëfar të qoftë ato të meta? Në këtë rast, mi atërgu fëmijun, sepse është e metë, sepse kemi folur shumë herë. Fëmiju është nevojë krijesës. Krijesa është i dëptë. Pa fëmi është edhe më i dëptë. Me fëmi është më i fortë. Tek krijesa, mas me pas fëmi, konsiderohet e metë. Tek krijesa, me pas fëmi pasas, konsiderohet plëtsim i ti. Për kondër krijusit, krijesa ka nevoj për fëmi, krijesa ka nevoj për bashkëshorte. I lartë madhruare nuk ka nevoj. As të rate. Se kurse që nuk ka nevoj me hangre me pi, robi, mes me hongre me pi është e me, dhe të me qute mjeko. Ndërsa ajnë që hanë e pen, ajo është i shnosh. Robi i cili nuk ka nevoj për martes, është i smut, dhe të me qute mjeko. Me mjeko, është e met. Ndërsa ajnë që është i shnosh për martes, aji nuk e ka këtë met, është pletësim. Kështë e në të krijesa? Për jo të krijuës. Pra Allah i madhruar, kategorikisht, më hëngë që të ketë fëmijë.